Ase hetohet, dëshmohet, dhe shihet që gruaja ka qenë shkaku që unë me vdek, atëherë nuk ka përfitim këtë rast. Për shembull, në Kosovë, unë sa kom informuar, pavarësisht që po më jetës nuk janë antarë të Byrosë, kam informuar se ka rast deri në 250 euro që ka rast konkret që është i siguruar. Kur do të merret vendimi final dhe vërtetohet që ky është shkaktari që ai ka vdek, nuk ka të drejtë me kërku me i mora të mbetet. Përveç faleminderit për kohën që ndave për ne. E kemi po ditë dhe fundit që është bërë shumë e madhe çështja e sigurimit jetësor, sidomos pas rastit fundit të rastit Liridonës. Jemi krejt kurioz me ditë çysh funksionon sigurimi shëndetësor në shtetet e BE-s, a më në shtetet e më në të tregu? Qonë shumë shtetet e BE-s, qonë të mdene në Kosovë? Fillimisht për qajimin e juj, mdene një jo informu që edhe Kosovë ka sigurim të jetës, edhe po flasë në cilësin e ekspertit, për arsur se kalu më shumë se 18 vitën në sigurime. Aktualisht i kemi vetëm dy kompani që ofrojnë këtë produkt, që është Iliria Life dhe Siga Life, dhe në përveç produkteve tjera që i kam me një licencë, këta e frojnë ekstra me një licencë veçantë edhe këtë produkt. E para, një personi cili duhet për me usiru, duhet me pas dy dokumente bazike. Ona financiare, që është shumë rëndësi, dhe ona e shëndetit, se qëfar shëndetit i ki. Këtu dyja duhet mu konfirmu dhe mu dokumentu me dy letra. E para, nëse ti punon ndikon, duhet të marrë një kontratë pune, duhet të marrë gjendjen e bankës dhe më tregu se ti ke fuqi paguese. Pse bëhet kjo? Ideja është që mos më marr dikush me usiru që nuk ka fare të hyra dhe na më tentu që përmes këtij veprimi ai don me bë potencialisht pasim të parave. Dhe e dyta, personi i cili hyn në këtë kontratë duhet me pas një kontroll varësisht prej kërkesave të kompanisë, se çfarë gjendje ka, ka një smundje pra ekzistuese, ka një smundje momentale dhe pastaj hapët një diskutim që thuhet, po, unë e Sami Mazreku, të zoj me komprovën kaq euro, dhe unë po du kaq mjetë me i pagu për vetit dhe për familjen. Mi po tashtu kemi një dallim me ato që ju po intereson dhe asaj që ka ndodhur në praktik. Të zojmë rastin e fundit. Kontratët më i mëkon paka shumë të ndryshme, varsesh prej fuqis paguse të tip mund të shëpost një mbëdjes matë më dhe së më vogët. Për shambull, në Kosovë, unë nësa këmë informat, pa varse që po më jetë jetës nuk janë antarë të Byrosë, kom informata që ka rast dhe në 250 euro që ka rast konkret që është i siguruar. Mirë po aj, x personi ose familja ka mundësi me pagu. Mirë po, të rastit që ju po e potencioni, do të me ditë një element. Ose me morë shemë dhe të emin konkret. Edhe unë dhe shohë që e kemi dy kontrata. Të shemë për Kosovë. Kosovë. Se cili jemi përfitus të njani dhe tjetëre. Në rast e unë si same, qoftë ndekje naturale, qoftë ndekje aksidentale, pësoj edhe vdes. Gruaja ime ka të drejtë me aktivizu kontratën dhe mi kërku aqë sa unë kumë pagu dhe aqë sa unë kërku me marë në fund. Mirë po, në rase hetohet, dëshmohet dhe shihet që gruaja ka qenë shkaku që unë me vdek, atërë nuk ka përfitim këtë rast. Këto është dallimi. Do në sikur rasti i që ju potencioni, që është shumiron. Kishtë ndodhë që ka pas një vdekje në form tjetër, normalisht që ato 850.000, sa ishte shumë atë që e këni të përmendën për media, ka të drejt burri me i inkasu. Mirë për këtë rast nuk ka të drejt. Unë po flas me rregullat të Kosovës, po besoj që këto rregulla na i kemi gjithëherë në direktivën e BE-n, besoj që është njëjtë. Burri në këtë rast nuk ka të drejt me kërkuat media, sepse po aludohet edhe po thuhet që ajo është shkaku, dhe kjo hinte pjesa kontratës, lista e përjashtimeve. Kjo dhe majon është e shune, përse të rejtë që këto raste nuk më bëdohet dhe preashtuot. Në bazë informacionet dhe so kemi në më tash, është, po e thëmë, specifikisht për Suedin, a dhe në dhe në so është dhera maksimale që ata japin të më shpërblem që ose dhe shëndohë? Edhe në Kosovë, unë po e nisi me Kosovë, edhe në Kosovë nuk është e kofizume. Të zojmë një biznismen, pa ja për me anemi, ka të hyra mujurë 1 milion euro. A e mund me thonë po të unë 10 milion. Kompanit vendore, në momentin kër nuk kanë mundësi me siguru, na i risigurojmë. Dhe në kontratën të unë i risigurojmë me një shtetë jashtë, me regullat të bongës qëndrojë. Dhe nuk ka kufizim. Këtë vartë baza, fuqia paguse. Unë jënë të punusat, një se mujë me konë mas me punu. Në tashtë nuk vazhdoj me pagu, këtë më ndërpenje, sepse për momentin nuk kom të hyra. Po nëse unë shkojtuj rritë hyrat, unë shkojtuj e ndryshu kontratën, po paguj ma shumë, mi po përfitimin e kom shumë ma madhëm. Nuk është që mund është mundallet të kofizume.
Na kontratat moja kemi po vetëm të enat e njohur, që e ndojtartë, këngëtarët e uja, me kontratat e milionë. Dhe nuk ka kopizim, pëse, sepse ato kanë mundësi paguse, matë mundës sa, sa të na. Një po të rasi I sodit, I tashi I fundit, kur dhe që mirë dhe vendimi final dhe vërdetohet që kjo është shkatarë që I ka vdek, nuk ka të drejt me kërku me, me I marat të mbjetës. Po, kjo është shkaku. Tash, të fëmija varë që farë kurse tjere kanë kan bëha ti në, në Suedi. A më është më të rëgjën, cili shtet I bëhe I së pagu më të shumë të do shpëgjën? Në që ose dhe shkime dhe kje tragjike ose atë? Unë prapë të thëmë nuk mund është me e cilë një shtet, sepse që ka nëse kemi një kontrat të ashtë Suedi dhe në 850.000, po unë prapë akisht kësha thonë ty që e paskëm një rasë Kosovë që I ka 1.2 milion. Këtë është të kërkesa jote, interesë jëtë edhe fuqia jote. Për shemë allonë personalisht nuk besoj që ka ma shumë si 50.000. Nëse më do dhe shka ma shumë si 50.000, nuk ka të drejtë kërë e mi kërë. Në më që nuk dihet sa është, a? Sa pagun merë. Në nëmë ti nëse të pagun 100 euro prej më jorë, ti thu në fund këmi përfitu 15.000 euro. Nëse ti pagun 200 euro prej, ti në fund kemi përfitu 30.000 euro. Varsisht sa pagun kemi muar përfitim. Dhe nuk është e fiksume, sa ke mundësi. Të jezojmë Rami Skelmendi dhe biznesmen dhe morëm njerën konkret. Nëse I ka 1 milioner rrugën në mujtë, a I potencialisht mundët 500 euro në mujtë me pagu dhe të potu sigurim për një mbulesë të zonë 10 milioner. Nuk janë dalën. Dhe kompania e thash që këto që nuk ka mundësi vetë me morën këtë rezikun, rezikun e vetë e ndonë me risë sigurus jashtë Kosovës. Qysh arrihet deri te kompenzimi në rast fatkeqësie, edhe çka nënkupton fatkeqësi te sigurimi? Po, unë e thash edhe më herët, këto dy kompani kanë rregullat e veta. Na nuk I përfaqësojmë ata, na po lasin pe unës që jemi pjesë të rregullave dhe I kuptojmë dhe kemi vetë si kontrata. Janë të specifikuar rast natyral dhe rast aksidental. Rast natyral kur ti pa nai diçka vetë vdes. Aksidental, një aksident, një... Në qëfëse të vërat dikush? Po, në qëfëse të vërat dikush, unë të regova. E edhe kjo mbolohet për dhej sa nuk ka të bëj me njerës që në mrena kontratës. E që të bëdoj bërë në dalimin. E ta shumë në fillim, si kërë këtë personin, mos që shkon aje që e ka kryu vepën, kishë kërku kompenzimi, kishë marrë të mjetët dhe kishë marrë të pjesë tjetët që aje I ka në kontratë që na nuk I dim dhe dorit. Mi për kërë vërdetohet që aje është shkaktore, për me përfitu, kjo hinë të kontrata prej ashtu dhe nuk e merë asnjë euro. Sa persona në Kosovë kanë sigurimin jetësore, në të shakim informacion? Jo, rekomandoj të këtu dy kompani me marë informata, sepse thash, nuk është që na kemi informata, sepse nuk jenë antarët e në ambjotësve, dhe në fulla prej prizmit asaj që janë pjesë sigurimin që të të nëvite dhe kom informacion, që për me plesu këto të jakë kontaktu dhe pasaj të kontaktu me këtu dy kompani. E me sa tare është ajde, sa kushtën sigurimin jetësore në Kosovë? Po, ki edhe 10 euro më jore, edhe 7 euro më jore, edhe 15 euro më jore. Mas arre në sen, kejtë është të fuqia paguse. Ti sot thu, nuk po du me pagu një kafe në ditë, një kafe. 31 ditë, 31 jarë shko në bu një sigurim. Ka që kushto një sigurim minimali, optimali, po dhëmë. Pastaj, kur ti rritë ti fuqin paguse, ki tyre më të moja, ti kërkën ma shumë, pagu ma shumë. Dhe të sami falimderit që në kërkën? Falimderit e juve.